Ministri i Irlandës për çështjet evropiane, Pascal Donet, deklaroi se status i kandidatit Shqipërisë në qershor të këtij viti është një objektiv i arritshëm, duke besuar se qeveria shqiptare do të realizojë reformat për të cilat është angazhuar. Në fund të vizitës së tij në Tiranë, Donet mbajti një fjalim në qendrën informative të Bashkimit Evropian në Tiranë, në prezencë të ambasadorit e Torres Equi, ku parashtroi vizionin e Irlandës për Bashkimin Evropian, si dhe procesin e zgjerimit. My visit to you here today is to emphasize the support of the Irish government for this process and our desire to support the people of Albania in their... Zoti Donet konfirmoi se vendi i tij mbështet fort Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit, si dhe për krah qeverisë shqiptare në masat e marra për të realizuar reformat kyçe në ndërtimin e shtetit të së drejtës dhe modernizimin e shtetit shqiptar. First, steps in improving the fight against corruption and crime. Ai nënvizoi se qeveria duhet të jap prova të qarta në plotësimin e kritereve të përcaktuara, si lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërtimi i shtetit ligjor, si dhe forcimi i shtetit të së drejtës. Në përgjigje të pyetjes së ATSH-s për pritshmëritë e Bashkimit Evropian lidhur me provat konkrete në kapjen dhe procedimin e peshqve të mëdhenj të korrupsionit, Zoti Donet tha se të gjithë presin që të realizojnë objektivat mjaft konkrete në këtë drejtim. Për zyrtarin e lartë irlandez, Shqipëria është një vend i rëndësishëm që ka shumë të ofrojë Bashkimit Evropian. Ai shpreu bindjen se 2014 do të jetë një vit i rëndësishëm për Shqipërinë në rrugëtimin e saj drejt Bashkimit Evropian, ndërsa theksoi se Irlanda mbështet zgjerimin e Bashkimit Evropian. Jemi krenar që gjatë presidencës së irlandeze pam zgjerimin më të madh të Bashkimit Evropian. Arsyeja që Irlanda mbështet zgjerimin lidhet me përfitimet që kemi marrë nga hyrja në Bashkimin Evropian dhe se këto përfitime duhet i marrin dhe vendet e tjera, natyrisht duke plotësuar kushtet dhe kriteret, tha ministri Donet në konferencën për shtyp për gazetarët në Tiranë.